Kështu që edhe Albin Kurti, kur i duhet të marrë një vendim që ka influencë geopolitike në rajon, është e mira ta konsultoj me ata që e bën Kosovën realitet. Sepse mos konsultimi, klasë titull personal, sigurisht sjell probleme. Po duhet dëgjoj dhe zotin Berisha. Zoti Berisha, ju po na ndiqni besoj. Çfarë mendimi keni në raport me Open Balkan të mbyllur tashmë dhe fillimin e procesit Berlinit dhe raportet të, po themi, Shqipëri, e cila është pjesë e NATO-s me Kosovën? Po, për balkonin e hapur, besoj që e thanë edhe para folësit, kryeministri Kosovës në këtë rast doli të jetë një, me të vërtet një, tamam një burë shteti vizionar, edhe shihet që kishte drejtë. Ndërsa sa i përket raportit Shqipëri-Kosovë, mendoj që është nuk mund të flasim për ndoj mos marrëveshje apo ndoj diçka tjetër. Jo, ka, ai ka propozuar asociacionin e komunave serbe në Francë dhe Gjermani, duke u referuar planin franko-gjerman. A mund ta bënte ai një konsult me Kurtin përpara? Shiko, unë kam mendimin se zoti Kurti, pavarësisht se nuk jepen në opinion, zoti Kurti mund të ketë konsultime me diplomacinë evropiane dhe ndoshta edhe amerikane për veprimet që i ndërmerr. Se nuk besoj se zoti Kurti ka marr veprime kokën veti dhe e sjell Kosovën në një gjendje çfarë nuk e dëshiron kurkush. Nuk besoj na. Pra, nuk keni vënë re ju diskordancat me Shtetet Bashkuara të Amerikës, zotit Kurti, po pse jo dhe me zonjën Vjosa Osmani, e cila po performon disi e distancuar nga Kurti? Zonja presidente, besoj që e ka dhe për detyr, po dhe detyr kushtetuse, nështë atë jep të akjetë rolin e një personi që nuk mos meranime politike, edhe pse ajo ka arë prej një partije politike, po prapë se prapë, unë e isho që hapat edhe presidentës edhe të kryeministrit hapa të mirë dhe hapa të drejtë, si në aspektin ligjor, si në aspektin kurtetu, si në aspektin shtetëror. Besoj që sa do që ndoshta zonja presidente këto kohë nuk ka qenë para opinionit ashtu që ka prit, nuk i ka përmbush disa pritje ndoshta të shoqërisë tonë, prapë se prapë mendoj që presidentja e ka luajtur rolin e vet kushtetuese dhe është në vijën e saj kushtetuese, nuk mendoj që mund të vijmë deri te ndonjë mosmarrveshje me aleatët tonë perëndimor. Pra nuk shikoni mosmarrveshje me aleatët perëndimor të qeverisë Kurti, të cilët ata thanë së fundi që nuk ka koordinuar me ne për të deklaruar terroriste dy organizimet serbe të veriut. Po, shikoni, ai kur ka veprime të rëndësishme të një qeverisë, për çështje që janë shumë delikate, për çështje që janë me probleme, që janë probleme të theksueshme, sikur është problemi i veriut, unë besoj fuqishëm se qeveria ka koordinim, mirë po, aty janë gjona që nuk thuhen për opinion. Kemi shumë gjona që na, që njerëz di din, po nuk mund t'i shfaqin në opinion, sepse nuk janë gjona që janë konfidenciale dhe që mohen ashtu, për arsye që me kanë efektet, ma të rëndësishme efektet e qeverisë, që i ndërmer qeveria, efektet dhe veprimet që i ndërmer qeveria, si në rastin e veriut, po dhe në rastet tjera.